Qeveria shqiptare ka nxjerrë së fundmi vendimin se duke nisur nga e diela e 3 prillit, çdo e diel tjetër në fillim të muajit do të konsiderohet si dita pa makina. Kjo mas do të shërbejë si dita për kursimin e naftës, por edhe për të mbrojtur mjedisin. Kjo iniciativë ndërmarrë nga Këshilli i Ministrave konsiderohet pozitive nga qytetarët. Këta të fundit të pyetur për RTS Gjirokastra, shprehen se këto vendime shërbejnë në dobi të komunitetit dhe duhet të ketë më shpesh ditë të tilla. Kjo ndoshta bëhet për shumë arsye, ndoshta edhe për kursim, një ditë për kështu pastrimin e ambientit nga këto gazrat, e kupton? Ndoshta edhe për anë ekonomike bëhet, mendojë, sepse në kuadrin e luftës në Ukrainë që është lidhur pak çmimi karburantit, pavarësisht aty ka të tjera probleme, se këtu në Shqipëri me çmimin spekulohet, mendojun. Çmimi në bursë është i stabilizuar këtu, është i meritje të madhe, e kupton? Megjithatë, unë mendoj se është mirë. Jo të dielën e parë, po dy të diela duhet të bëhet, sepse ndotin natyrën, ndotin veten, harxhojnë karburant në këto vite të vështira, ditë të vështira, kur të ketë me bollok, le të lëvizin. Po kur është situata e tillë, dhe dy të diela, unë jam dakord. Të gjitha nismat nga mendjet e mençura janë të mira. Kushdo që merr nisma për t'i bërë mirë njerëzimit, janë të preferuar. Me këtë çmim karburanti, kështu që i bie pa makina jemi. Nuk e di, ajo është shumë pozitive, nuk është dhe vërtet është ditë jo e mirë, por shumë e mirë. Dhe tjetë e përhershme duhet dhe në mirë. Kjo është e përbashkët, për të gjithë. Për brezin e ri akoma dhe për më mirë. Janë paralel dhe nga ana ekonomike plus edhe pjesa tjetër dhe ndotjen. Kjo është më kryesorje. Fillimisht dita pa makina do të shtrihet në qytetet kryesore të vendit, më pas në të gjitha qytetet e Shqipërisë.